Ne atë zok, shkon me lypë penzim. Veshe, ti di se t'ka dole e kërë se t'nderë, ne farë grua e thët të lasho me shku dhe me lypë drejta këtu dhe me kërku penzim, me lypë shërime, këtu o bo. Po thonë veshe zoti, shola ati ko shumë fali jemi besimtarë, te përënia e na pështone, na mane kem, halo pa kramet, se qa që prish tu, qa që prish, jenë bo zemrat, zehre, s'po mu i flasë, po kanë zej kretë se po. Edhe shkon plaku me lypë penzionin, apo më është penzion, luftari. Dhe të hoqë, qa për lypë, thot, luftari më kom, jëmë. Thot, letrat. Dhe duha, loj, s'kam letrat. Qysh për letra, qysh më ta dhëmë penzin, atë për kanë marë 20-30.000 pakon e së, atë o, unë e thëtë, jam të liftu, atë ku për liftu, atë të shpitem. Po me kanë, atë liftoj me vlazni edhe me grua se 40 vjetë. Atë, birja formularit, donë vullë, atë ca, atë, jap ja penzin. Në me ka erë dikush e ka lufë shpit vetë, pa shra zotin, zotin që një, se si u rej, ajni lodha, ajni mërzit, ja fort, ja bap.